përshëndetje njerëz, u kthyer sërish me video tjetër. Let's go, kështu që vartojna. Këtë herë jena me një reaction të kongës e ka qitë MC Kresha, Lyrical Son edhe Majk. Emrin e ka Zemra e saj. Më thonë, let's go të ngojna qitë kongë, qka kanë bo me këtë kongë. Me një herë. Okej, mas fori para se mja njës, po mbëlqen melodia, po mbëlqen që shja ka fillu e. Shko gja nice. Nice. Pra njerës, mbëlqen melodia. Nice, kaja nice. Let's watch the video now. Sonde po bjën qia, thuje tu I lo më kate. Qatë shumë ke lëndu se din a I herë ty atë falë. Nice. Stash për momenti pak pjesa që e nita Mojke shumë nice. Po mbëlqen shumë pjesa Mojkut. Po tash se dija të ngaj edhe pak, se veç një fras shkurt e njëto. Shejtani vesh fustan për një moment me loqe, e hem bune për veti e mas ne je heke maske. Nuk ka rënsi, sa jem thy, syzat nuk nës më ma papi klimin sy. Spotin e pas kam bo shumë interesant, po më pëlqen edhe pjesa e spotit që pas kam bo e. Qa dushën s'moj me majtin na Me inskenim të aktorëve kështë Nat me ty, një shishën dorë të e kalunin nat me dy S'moj mu zhuba ty, mami Sa shë njësi pjesa Lyrical Son Ta shte ngujm Shishën dorë të e kalunin nat me dy S'moj mu zhuba ty, mami rinj shtra Se kur I mbili syt për mrapa Alojëm të jetu me dy nëndra Nice, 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 nice. Definitiv është edhe të mbëqi shumë konga, këka shumë, shumë për mbëqeka. Edhe pjesa e Lyrical Son. Tani të këshyrom edhe tani edhe pjesën e Kreshës. A mo dhej që tash, bëj me dhe një vlerësim për momentin 6. Tani që se mbëqen edhe pjesa e Kreshës, bëj me dhe në 10. So shumë më të mbëqy e s'po nëllëna Ta vëllin dy gutas pra s'ta vera e drekoj Pra njën tonë e unë e fantazoj Vez me t'një sa do pak S'ta shë hipi shtet Ta shë veç kamit edhe pjesa e Kreshës në ngu edhe E merë kë vjërsimi maksimal Për që t'kong për meja Hey, së me rras gjumi, gjumi Edhe fakti që nuk dënë me mpa Lema fajen e të shara Ej, të lejtë, what's the death Nice Kësi të vjetër, shumë të forë Shumë më pëlqenjë që ato modelet Për gjësi modelet e vjetra të kjerë Më pëlqenjë ka gja shumë mu Shumë që edhe që kë ka shumë nice Një që në nalaq What's the death Dhe qa ki budi kejtu pa Nuk je lezi Bjeshki mor Greja me shty, shtyne Na shtat lez me të shtyme Jemi tjek që letër t'ja Loti s'rjevë në petër t'maj Nice, po më qenë Loti s'rjevë në vete e mbaj Nice Ma zemrë mbaj Por zemrë në saj Lotis vjevë në vete mbaj Ma zemrë mbaj O por zemrë në saj Nice Konga shumë fart Ta është I veç qështash Edhe pjesën e krejshë Sim të e pri qëtash Se...
Majk e Lyrical Sun e pas kanë djeg në gjithë kongë. Në thonë e pas kanë boom, super boom pas kanë bo. Ta rështë që shqyra pjesa Kreshës. Se dy mjell ma ujrat vela vela bardhë. Sytë tjera vnjehum nërë në sjena bashkë. Shkyte vetë la buza gjak një animal. Ja, dhejt, dhejt. O, me shit kong pas kan godit fërt, po mbëlqen se këga kong pak ma e let, këga ma shanës që përshtatët për qit ko për janar, edhe pjesën e shkurtit, këga nice si kong, përgjësi për janar, se vëdhin dimnit, ngohen ma si kong pak ma t'leta që kanë ma avash ta një mo për i kuranis që e njësin kong një ritmik edhe kong dverore po nice po mpëlqen edhe pjesa e tekstit të treve dhe më thonë po të mpëlqen pjesa tekstit në të tret që e kanë është shumë nice për i me jep. U jatë më rëtnesha për një kallë që si e për shah. Nusë jam kërkaj për kast kallume, së m'kam një ploh një onës. Edhe më një thonë një sen që jem që Kresha për i men gjitha kong. As një kong së në ciklëcej që e ka të keqe më Kreshës. As një nuk mund është më i thonë që është shumë e keqe. Po ashtë dhe bashkë si do më sa me Lyricallin që e non stop gati e shumë i cën e kongë që i qesë një bashkë. Asni kongë t'ja nuk është e keqe. Por Majkin, së me thëmi, ka një dhe kongë që nuk është që më pëlqenë qatë shumë. Po më përgjësi, Majki ka... Për ime i ka shumë... Shumicën e kongëve i ka shumë të mira. A ma dhe me qitë kongë, mi me thonë që ja kanë qëllu shumë. Po më pëlqenë. Muj me thonë melodia, pjesa tekstit, bita, ritmi kongës, edhe mënyra që shenë të u përshtatë këta të re, dhe me thonë pjesën kër po vjenë melodia, tani po kalim pjesa e njerë Majkit, tani pjesa e Lyricallit edhe të Kreshës, e kanë gjithë një ndërthurje, këgja të mirë në kongë, këgja e qëllume. Një u kri konga. Dhe më thonë shumë kongi mirë edhe shumë nice. Pra që shë thash nuk janë ndryshe asë një pika së prinsje. Këtë një shumë nice kong. Dhe shumë mirë. Pra njës ka që ke video për sajtë. Më sarëm e bu like, subscribe, share video edhe shi një video tjera. Peace out.